Këngëtarja e njohur Beatrix Ramosaj, para disa ditësh ka treguar që pushimet e verës do t'i kalojë në New York. Trixa, e veshur me një fustan pink, nuk i mungoi trendit të Barbit, e stiluar kokë këmb, e cila shfaqet afër pishinës. Ajo ka shkruar: "Barbie, e jele të shkojmë në fest." 29 vjeçarja duket të jetë elegante dhe në formë të mrekullueshme, teksa po i kalon pushimet e saj. Vetëm apo jo, kjo ka pak rëndësi. Bukuroshja nga Kosova është e njohur për stilin e veçantë që e karakterizon dhe në çdo foto që e publikon, pushton portalet roz.